Mund të vinë një profecie juaj të shkallë? Jemi të nevojë, nuk njëkemi, nuk njëkemi, nuk mund të përfaqësoj probleme. Dhe bjeni me prindërit të marrë shkojë që 4 veta dhe të flasë. Po, po, lije një orar, një takim me ditë të gjithë. Do jemi të morë një të orar. Nuk është ati që kërkon orar. Nuk kam të të fusime të gjithë. Zotri, juve keni thënë. Zotri, ju keni thënë në botë. Ajo morën në 4, se ka gjithë ditën sot trajnim te gazetë. Presim trajnime juaj në shtyesë. Unë rritem në. Jo, trajnime mund të shpjegoj zotri. Kush jeni juve? Kush jeni ju fal? Kush jeni ju fillimisht? Unë jam Alçi Kushi. Okej, sekretar bilish. Shumë bukur, zotri. Vendimi që është dërguar në folë për kopshën Zubejda Anu është i firmosur nga ju. Ka firmën tuaj. Mund na shpjegoni cilët janë këto shkeljet kaq të rënda që juve na bënë të lindet? Mund ta flasim dot me të gjithë. Jo, atë flasim me tavolinë. Do të rinë, nëse ju keni shpjegime, ne do të dëgjojmë. Shiko pa. Mënyra se ju keni vesh gjithë programet, gjithashtu Mo vjen ke sotri. Këtë para se ta humbeni ka të fjen duhet ta shihni nduar. Na thuaj zotri, ku do ta çojmë fëmijën ne ditën e hënë? Kaç më shpjego. Hajde flasim me specialistët. Hajde flasim me specialistët. Ne të gjithë, hajde flasim me specialistët. Ne të gjithë edhe diskutojmë. Ku në këtë mënyrë? Unë jam një, ju jeni 50. Nuk do ju dëgjojmë po tri, nëse keni diçka. Nëse mund të flasim. Dhe në këmbë nuk mund të kem. Po patjetër, me që jeni për një, me që jeni për që, për një qëllim, caktoni një përfaqësi. Jo. O zotë, po tri, kemi sot. A ka në pushim në drekë? Të lutem, gjatë atë pushimin drekë, të shkojmë dhe ne tulemi dhe duam të dëgjojmë. Unë po ju lutem. Hajde në zyra ime, nuk është e madhe për të marrë të gjithë. Po egzini një profesi, 4 vete, po kam dhe unë nevoj për staf mbështetës, që të rësut për të gjithë për të diskutuar të gjithë. Qëllimi jo në shumë rëndësishëm të lutëm atë trajnimi shtyni gjysëmore, trajnimi që është e Sallamave. Gjithë një përfajsi. Jo, nuk fajnë, jo. Zile një të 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 largoni. O dhe më thonë. Më të largoni. Do të rinë do të bëjnë një turpa të herë që ju ikni në përë.